Dulo! Me që në të më thirë si para 20 vjetë e kërtisha, Dulo, Dulo! Çka i të mu? Rahat mirë? Mirë, ti si je? Valla mirë me qe. Hajde mrena, pa, Ja, hajde. Ja. Çka me i mrena, as ka pas kur gjo, Ramazan shti. Po e di, po, hajde pak. Ja, s'më zomi bile që to pakës. S'më do të marrë vesh, valla, si dush. Hajde dal me hec. Ja, s'ki vakti me dal me hec. Valla, kam vaktin, hajde. S'ki be vakt me dal me hec, se ki me bo planet ti. Marrë çfarë plane në tonë të shtëpia për kur shpinës ki plane, po hajde dal me si dush. Ngo, Dulo, ngo. S'ki vakt, se shtash, kur ti ishti mrena, kur shkoj une, ti ki me bo plane për darsmën e motrës. Ngo, Dulo. Une, Dritoni, Artoni, kina fol shumë, shumë gatë. Edhe ti kina siguru 4500 euro. Që ti darsmën e motrës me e kry pa asnjë pik problemi. Edhe një sen po të tham. Helbet, ndoshta jetë ngusht, prap, nuk dalim për pak për diçka, veç tonë e ven. A u kuptum? O Enis, a e të di që të folë?